Do të vazhdojmë të mbesim edhe pak në Kosovë. Për të pasur, ndoshta një analizë më të thelluar në lidhje me raportet, marrëdhëniet e Albin Kurtit me diplomatët e lartë amerikanë. Do të flasim me Alma Lamën, e cila është ish ambasadore e Kosovës në Romë. Alma, përshëndetje. Le të fillojmë me njëherë me pyetjen e parë. Apo kalon Kosova në fakt nga kriza në krizë? Si e shihni juve? Në fakt, Kosova po kalon nga kriza në krizë që prej vitit 2018, sidomos, kur presidenti i Republikës së Kosovës bëri publik dhe foli publikisht për një plan të shkëmbimit të territorit apo korrigjimit të kufive, siç e quajti, ai pati edhe deklarata të tilla që do të merrte luginën e Preshevës, por pa dhënë asgjë, duke nxitur kështu dyshime të mëdha në Kosovë, tek gjithë shqiptarët, por edhe vetë bashkësia ndërkombëtare. Kosova ka qëndrime kritikisht të kundërta nga kjo. E kam fjalën për subjektet politike dhe popullësia, kritikisht të kundërta me ato çfarë ka elaboruar presidenti. Ju e dini se tashmë është bërë publike, janë bërë publike disa drafte të marrëveshjeve, të cilat nuk dihet me saktësi se cilat janë ato finale, madje nuk dihet me saktësi nëse ka një marrëveshje të tillë. Por kur kanë qarkulluar informatat e tila që bëjnë fjalë pra për humbje të territorit të Kosovës, për një autonomi shumë të gjërë për Serbët, për eksterritorialitet të kishave dhe manastireve, me një fjalë hapje të pak osati sarin mbi të cilën është shpallur pavarësia e Kosovës. Këto planet të fsheta, të cilat, për cilat flasin edhe diplomatë ndërkombëtar dhe njohës nga rajoni, e kanë përçar skenën politike dhe këtu është edhe burimi i krizës për hirë të zëvërtetës, pra skenën politike në Kosovë, kanë përçar madje edhe raporte ndërmjet shqiptarve, por duket se ky konflikt tashmë është bartur edhe në vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka dallime të mëdha mes Kongresit dhe administratës Trump, dhe kemi parë këtë me letrën që kryetari i Komisionit për punë të jashtë me Zoti Engel i ka dërguar administratës Trump dhe sekretarit të shtetit për mënyrën se si po mundohet të shtyjë një marrëveshje me Kosovën dhe për mënyrën e trajtimit të Kosovës. Gjë që nuk ka ndodhur në kaluarën pasi si republikanët edhe demokratët kanë pasur qëndrime të njëjta. Unë mendoj që një nga arsyet tjera të rëndësishme sepse ra qeveria Kurti është sepse Zoti Kurti nuk i lexoi mirë qëndrimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë të bëjnë me tarifën, qëndrime shumë të vendosura që në kohën e qeverisë Haradinaj dhe propozimi për vendosjen e reciprocitetit është bërë e qartë prej fillimit që nuk do të pranohej dhe është shumë problem që një qeverisë, ajo e Kosovës, i kundërvihet publikisht madje Shteteve të Bashkuara të Amerikës kur kanë marrë një qëndrim publik në vend që të punoj për të në aspektin diplomatik për ta bindur. Nga ana tjetër, për shkak të kozgjatjes, qeveria Kurti nuk pati edhe kohë realisht të punoj për të bindur SBA-t në lidhje me këto qëndrime, pra për vendosjen e reciprocitetit. Kështu që këto pengesa, si thuash, u bën edhe shkak për rrëzimin e qeverisë nga ana e partnerit të koalicionit. Këtë rol natyrisht që e ka shfrytzuar presidenti në të shkuarën për të forcuar raportet me administratën Trump dhe për të paraqitur mbase Kurtin si pengesë për nënshkrimin e vetë marrëveshjes. Nga ana tjetër, Zoti Kurti pikërisht për shkak të acarimit të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, acarim i cili u bë dukshëm që në konferencën e Mynihut në Gjermani, kur Zoti Pompeo nuk pranoi që ta takonte, pra zhvillonte një takim me të, për këtë shkak, si duket, humbi edhe besimin e partnerit të koalicionit, gjithashtu sjellja e tij jo fort e respektueshme, si thua, në raport me LDK-n, shkarkimi i ministrit, që mund të merret edhe si pretekst, por mund edhe të konsiderohet si një çështje digniteti e LDK-s, bën që ky koalicion të shkojë drejt fundit në një periudhë rekord, si thua, vetëm për 51 ditë, dhe gjuha më pas
koalicionit, prishjes pas mocionit, ndërmjet këtyre dy partive të rëgonë se ka pasur një munges besimi të madhe ndërmjet këtyre dy subjekteve. Zoti Kurti ka folur shumë në fakt dhe tashmë publikisht, nuk ka ndonjë sekret këtu, në lidhje me rolin e ambasadorit Grenell. Sipas jush, cili ishte roli i ambasadorit Grenell? Tashmë kryeministri Kurti ka kritikuar publikisht ambasadorin Grenell për ndërhyrje në rrëzimin e qeverisë, se këtu nuk ka ndonjë sekret. Çështja është se zoti Kurti nuk arriti të fitojë për krajin e SBA-ve. E thash më herët, mbase ishte çështja e kohës së shkurtër, mbase ishte këmbgulja dhe sfidimi që zoti Kurti bëri të dërguarit të SBA-ve, por lidhet edhe me raportet e shkuara të lëvizjes vetëvendosje me SBA-t, ku ka pasur herë pas here për plasje të vogla, por jo të kësaj natyre siç ishin tani. Mendoj që ka pasur gabime në hapa, pasi në momentin që SBA ka marrë një qëndrim publik, si që ishte ai rreth heqjes së tarifës pa kushte, është evidente, është e ditur se SBA nuk do të rriqen, sepse kemi të bëjmë këtu me një fuqi globale, dhe është në pyetje kredibiliteti i tyre ndërkombëtar. Kështu që i takonte Kosovës që të tërhiqej, duke qenë se partneriteti me SBA-n është jetik për neve. Pastaj tjetra është që edhe nëse nuk do të ishte zoti Grenell, do të ishte një zyrtar tjetër amerikan që do të mbronte deri në fund qëndrimet e SBA-ve. Dhe mbase në një formë më diplomatike se zoti Grenell, por esenca do të ishte e njëjtë. Unë mendoj që akuzat që zoti Kurti ka bërë në publik përfaqësuesit amerikan nuk janë në dobi të Kosovës, përkundrazi. Mendoj që duhet më shumë vetë përmbajtje dhe sidomos duhet punuar më shumë në rrafshin diplomatik për të bindur SBA-n si partner rreth qëndrimeve të drejta, sa do të drejta mund të jenë qëndrimet për reciprocitetin. E dim se zoti Kurter ka pasur komunikime të drejtë për drejta me zotin Grenell, nuk e dim saktësisht përmbajtjen e tyre, ai ka folur për këtë çështje, por është evidenti që ka një besim, munges besimi të dy anshëm. Mendoj që në qendër të këti mos besimi, sërish është shkaktar presidenti Thaçi, i cili, si duket, e ka paraqitur vetën si dikush që është i gatshëm të nënshkruaj një marveshje, por se problemit themelor është tek kryeministri. Dëmtimi i raporteve me SBA-n as në këtë moment, as një herë tjetër, nuk është në favor të Kosovës dhe me administratën Trump, e cila dihet se ka një stil tjetër komunikimi, një stil tjetër të vepruarit të sjelljes, mendoj që është dashur të bëj kujdes më i madh. A mendoni në fakt që qeveria e kryesuar nga Abdullah Hoti i Lidhjes Demokratike të Kosovës do të jetë afatgjatë? Dhe në fakt, a mund ta menaxhojë si duhet pandeminë qeveria e tij? Nëse qeveria Hoti do të zgjidhë çështjen me legitimitetin, dhe besoj që rruga vetme është gjykata kushtetuese, pasi LDK-ja nuk ishte subjekti i parë fitues në zgjedhje, siç e parashoj, pra kushtetuta dhe një akt vendimi i gjykatës kushtetuese, mendoj se qeveria mund të zgjas për një far kohë, por jo deri në fund të mandatit. Më shumë e shoh si një qeveri për të kaluar krizën aktuale të pandemisë. Zoti Hoti natyrisht është njëri nga figurat më të përgatitura dhe më serioze të LDK-s, kështu që besoj se do të jetë i suksesshëm në këtë mision, por edhe në çështjet të tjera të menaxhimit. Por mbetet të shihet se si do të sillen edhe koalicioni, edhe opozita. Lufta politike në vitet e fundit në Kosovë ka qenë shumë e ashpër dhe shumë destruktive, dhe gjatë kësaj qeverisje mund vi edhe duke u rritur. E dim se lëvizja vetëvendosme si e tashmë ka paralajmëruar protesta me idenë se i kanë vjedhur pushtetin dhe mandatin qeverisës, kështu që krizat qeverisëse mund vazhdojnë edhe për një kohë. Mbetet të shihet se si do të sillen edhe SBA-t ose partnerët ndërkombëtar në raport me këtë qeverisje dhe çfarë mbështetje do të japin. A mendoni që në kohën e kësaj qeverie do të arrihet një marrëveshje përfundimtare gjithëpërfshirëse midis Kosovës dhe Serbisë, me të cilën Serbia do të njihte përfundimisht Kosovën?
Unë mendoj dhe besoj fuqishëm që një marrëveshje përfundimtare me Serbinë gjatë kësaj periudhe, nëse i referohemi zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç përflitet shumë nga mediat ndërkombëtare, mendoj që është shumë e vështirë. E dim që administrata Trump është e interesuar për të gjetur një zgjidhje përfundimtare për konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo është një ambicie legjitime, por mendoj që pengesat për të mbërritur deri te një marrëveshje janë jashtëzakonisht të mëdha. Konflikti është mjaft i komplikuar dhe mungon besimi plotësisht në tek partitë politike në Kosovë dhe tek populli i Kosovës, dhe çfarë do lloj marrëveshje tashmë identifikohet me prekje të kufive, dhe ky është një problem. Presidenti Thaçi e vërtet ka dëshmuar që mezi pret të nënshkruaj një marrëveshje të tillë, sepse ka hallin e tij për gjykatën speciale, por problemi është që edhe nëse ai nënshkruaj një marrëveshje, ajo nuk mund të implementohet. Ai këtë e di dhe besoj që edhe vetë po ngurron, sepse hapja pa kosatisarit do të ishte fundi i pavarësisë së Kosovës. Nga ana tjetër, mendoj që pikërisht për shkak të pandemisë së koronavirusit, është momenti më i përshtatshëm si për Kosovën ashtu edhe për administratën Trump, e cila është pra duke menaxhuar pandeminë, një krizë e thellë shëndetësore dhe ekonomike, dhe gjithashtu edhe vendet e BE-s janë të përqendruar në menaxhimin e pandemisë dhe problemet që ka shkaktuar ajo, kështu që nuk besoj që është momenti i përshtatshëm për të marrë me një marrëveshje të tillë. Gjithashtu nuk ka një harmonizim ndërmjet SBA-s dhe BE-s, gjë që është shumë i rëndësishëm për Kosovën, sepse BE-ja në fund të fundit do të jetë ajo që do të implementojë çfarë do lloj marrëveshje që të arrihet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gjithashtu nga ana tjetër, kjo nuk është një çështje urgjente, është çështje që mund të presë, që duhet të shoshitet mirë dhe të gjendet një marrëveshje qëndrueshme, sepse kemi parë që Serbia është aftë të mos i respektojë marrëveshjet të cilat i nënshkruan. Alma, faleminderit.